qytetin e Krujës është mos furnizimi me ujë. Dhe kjo e ka çuar gjithë i ka dërguar familjet shqiptare në një krizë tjetër përveç asaj të sëmundjes. Jemi të shqetësuar sepse shteti nuk ka reaguar fare. Është e tmerrshme që në një helmim kaq masiv një qeverisje mos të reagojë. Ka reaguar pas 3 ditësh vetëm kur filluan mediat, kur filluan presionet politike dhe problematikat e njerëzve. Atëherë erdhi ministra e shëndetësisë dhe tha që ne e kemi situatën nën kontroll. Në të njëjtën kohë, kur në qytetin e Krujës njerëzit po marrin ndihmën e parë dhe spitali nuk ka infrastrukturën e duhur. Jemi të shqetësuar për situatën. Është një situatë që nuk ka ndodhur ndonjëherë në qytetin e Krujës. Prandaj dikush duhet marrë përgjegjësi për këtë pjesë. Unë jam këtu për të thënë që kryetari i bashkisë zoti Artur Bushi duhet i japi dorëheqje. Mendohet në përgjigje që kanë ardhur jo zyrtare, mendohet që është kontaminimi i ujit të ja, por një përgjigje. Në fakt një nga përgjigjet është kjo që ju dhe thoni, publiku e kërkon, mediat e kërkojnë. Çfarë ka ndodhur? Kush e ka shkaktuar? E di vetëm pasojën sot. Së paku 1200 qytetarë të Krujës, voglush, familjar, të moshuar, sot janë shtruar në ambientet spitalore, pa përmendur këtu gjithë pjesën tjetër që është në për shtëpi. Dhe kërkon një përgjigje. Kush e ka shkaktuar? Pse e ka shkaktuar? E pa dje përgjigje në kjo ministë. O që dorë, kam pirë vetë një gotuj para cakosh dhe tani nuk dua t'ja di. Duke hequr përgjegjësinë që duhet ketë në fakt normalisht i pari i qeverisë. E ka detyrë politike, e ka detyrë njerëzore në fakt, e ka detyrë njerëzore, e ka detyrë politike, e ka detyrë ligjore. E hedhin topin. Bashkia, kryqëzuesi, policia, prokuroria, njerëzit atje janë duke vuajtur. Askush nuk i ndodhet afër. Në të gjithë këtë verbëri e shurdhë me mecëri, në fakt është detyra e dikujt që do duhet ta ngrejë si problem. Atë që bëri në fakt zonja kolege, atë që bëm edhe ne me kërkesën që paraqitëm tani në parlament, për ta diskutuar minimalisht. Minimalisht për ta diskutuar. Për nuk e kërkuat në formën e një interpelantë. Ja do ta them, Ambroze do ta them. Sepse, detyra e parlamentit është pikërisht të vendosë të gjitha institucionet e tjera ekzekutive dhe përtej saj nën atë që quhet presioni qytetar. E pa çfarë përgjigje morëm? Se s'kemi një projekt ligj, se s'kemi një çështje. Kryetaria e parlamentit mos e politizoni çështje. Kjo çështje duhet politizuar pikërisht për këtë arsye se parlamenti ekziston pikërisht për këtë çështje. Nuk e kërkuam dhe s'kemi si ta kërkojmë sot për interpelancë që të kujtohemi mbas 2 javësh, një muaj, ku të ketë ndodhur një tjetër fatkeqësi në këtë vend? Jo. Fatkeqësia ka ndodhur sot. Njerëzit sot po vuajnë. Ndihma, asistenca dhe kërkimi përgjegjësisë duhet bërë sot. Jo me kalimin e kohës. Pasi të ndodhin të tjera çështje dhe skandale dhe ky pasaj të ngelet në plurin e arrestit. Ka 4 ditë helmi me zoti Ali Bej mund ta kishit bërë kërkesën për interpelancë siç keni dorëzuar amendamentet për reformën sjellore. Ambroze, më dëgjoj. E kemi bërë në këto. Ju e dini fare mirë dhe besoj e keni ndjekur që të parët që të probleme procedurale. Që të mos ketë probleme procedurale, në fakt ka probleme shëndetësore, Ambroze, dhe kjo është akoma më e rëndë. Ju dini fare mirë që përfaqësueset tonë, zonja Bakiu, zonja Pampuri, zonja Çupi, të parat shkuan pikërisht në vend ngjarje. Ky është detyra, kjo është detyra, kjo është e drejta, ky është detyrimi i opozitës, sa si duket vetëm për lëvizjes opozitës. Qeveria, parlamenti, bashkia, apo gjitha institucionet e tjera mund të lëvizin nga një këmbë. Kjo është detyrimi jonë. Nuk pret më sëmundja për procedurë, nuk pret shëndeti për interpelancë. Duhet sot, duhet tani. E pra, kjo ishte, besoj edhe kjo dalje publike jona, të shpresojmë për të gjitha ta shurdh me mec, e të verbër, e të papërgjeshëm, që janë aty duke filluar nga kryeministri, të marrin një orë e më parë të gjitha demarshët, instrumentat që ligji ua jep, të ndodhen
njerëzve afër e para dhe të dej të gjejnë përgjegjësit, të gjejnë përgjegjësit, sepse ky është një krim masiv. Ju faleminderit. Faleminderit Zalim. As të aktit normativ nr. 9, vetëm nga grantet e rekonstruksionit,